Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes. Po japim lajmet në televizionin 4+. Përfundon afati i përcaktuar nga Ministria e Bujqësisë për fermerët që aplikuan për të përfituar nga skemat mbështetëse në bujqësi. Në Bashkin Lushnjë aplikuan 5813 fermer për skemën e rimbursimit të karburanteve në divjak 2914. Përfundon afati i përcaktuar nga Ministria e Bujqësisë, i cili u krijonte mundësi fermerëve të aplikonin për të përfituar nga skemat mbështetëse në bujqësi. Këtë vit, në ndryshim nga vitet e tjera, ka qenë më e hapur dhe gjithëpërfshirëse, jo vetëm për karburantin, por edhe për skemat të tjera mbështetëse siç janë: tufat me gjethë, tufa me të imta, bletari, sera, prodhime të certifikuara GAP, si dhe bimë medicinale. Numri total i aplikantëve këtë vit është më i lartë se sa një vit më parë. Në Bashkin Lushnjë kanë aplikuar 5813 fermer për skemën e rimbursimit të karburanteve. Në divjak 2914 dhe në total në qarkun e Fierit kanë aplikuar 16197 fermer. Në qarkun e Gjirokastrës 1384 dhe në qarkun e Vlorës 2736 aplikant. Sipas drejtorit të ARE Lushnjë, zoti Ferdinand Shani, prej ditës së sotme nis procesi verifikimit të dhënave në terren dhe menjëherë pas përfundimit të verifikimeve, fermerët në llogaritë e tyre bankare do të kenë shumat e përfituara sipas kritereve të përcaktuara nga Ministria e Bujqësisë. Aplikimet do mbyllen me sukses. U shërbyet deri tek fermeri i fundit që u paraqit në zyrat tona. Aplikimi që është masiv në të gjithë skemat, numri total është 27300 pravërsisht. Pastaj për naftën është rreth 21200 dhe skema të tjera me radhë 1350 për gjethin, të imta të rreth 2800, bletët 4300, serat 437 aplikime, fermat organike 49 aplikime, Global Gap 21 aplikime dhe bimë medicinale 12 aplikime. Në përgjithësi interesi që i lartë dhe ky proces u mbyll me sukses. Tani ngelet procesi dytë që është kontrolli i dosjeve, ku neve do asistojmë me gjithë stafin që jemi, të bëjmë kontrollin e dosjeve, të bëhet plotësimi i dosjeve për raset ku ka mangësi dokumentacioni, që sa më shpejt të shërbehet fermerëve në numrat të llogorisë sipas procedurave që. Dita e tokës është një ngjarje vjetore që festohet në të gjithë botën më 22 prill për të demonstruar mbështetjen për mbrojtjen e mjedisit. Sot ajo u festua për herë të parë në Karbunar me një panajir në të cilin u reklamuan produktet e zonës. Dita e tokës është një ngjarje vjetore që festohet në të gjithë botën më 22 prill për të demonstruar mbështetjen për mbrojtjen e mjedisit. Dita e tokës u festua për herë të parë në Karbunar, banorët e së cilës me mbështetjen e bashkisë organizuan një panajir me produktet e zonës, ku merrnin pjesë kryetaria e bashkisë Riselda Sefa, deputetë të Lushnjës, banorët e Karbunarës dhe zonave përreth. Dita ndërkombëtare e tokës është edhe patjetër një periudhë, pra një ditë e cila na bën që ne edhe të reflektojmë. Ne kemi fatin e mirë që na ka bekuar Zoti që kemi një klimë shumë të mirë, kemi toka shumë të mira dhe patjetër ju që jeni njerëz shumë punëtor. Kjo ka bërë që prodhimet tona dhe emri Lushnjës son të njihet jo vetëm në nivel kombëtar, po patjetër dhe atë ndërkombëtar, por është edhe periudhë reflektimi për ne që të kujdesemi për tokën, ta mbrojmë atë, sepse atë që sot ne kemi burim të ardhurash, duhet patjetër ta mbrojmë që mos ta dëmtojmë dhe patjetër të vazhdojmë që të kemi mundësi ta shfrytëzojmë për të mirën e produkteve tona, për të mirën e ekonomisë tonë vendase. Toka është i vetmi planet në univers ku ka jetë, ndaj është shumë e nevojshme të mirë mbahen pasuritë natyrore të tokës. Për të vazhduar jetën, ishin disa nga mesazhet që dhan voglushët në koncertin festiv të organizuar për ditën e tokës. Tokë e dashur, të shikohet të trishtuar, duke menduar fisnikërisht. Krejtë e bukur e krejtë e humbur, ditë e natë lodhë të tredhin natyrë. Se si po të avjedhin këtë bukuri? Në vënd të të ruaj, ne do të ratuam. Pa drejtësi dhe pa mëshirë, pak nga pak të zbuluam, gjithë dëshirë e krenari. Por në fund pa menduar, ne filluam e të shkatruam. Na falemërove, nuk të dëgjuam, ne përsëri vazhduam, po të kërkoj falje nga thellësia e shpirtit tim, gjithë dërtërim e përmësi. Në na e tregon të vërtetën, ne pa ty nuk kemi asgjë,
ti e më e bukur se kurdoherë. Prandaj unë ju them të gjithëve që mos ta harroni tokën asnjëherë. Me këtë poezi unë dua të përcjell një mesazh të gjithëve që natyra është vërtet bujare, por kërkon reciprocitet. Prandaj ne jemi ndryshimi dhe ne duhet të fillojmë ta mbajmë pastër mjedisin, sepse në fund të fundit ne nuk kemi asgjë pa të. Kryetaria Sefa, deputetët dhe banorët mbollën një pemë bliri si simbol i kësaj dite. 10 fermer të fshatrave të Roskovecit e Dimalit u ngritën në një protest për t'i thënë stop ndërtimit të termocentralit në Suknjë, të cilin e quajnë vdekjeprurës për zonën. Protestës ju bashkuan edhe këshilltarët e bashkisë që votuan kundër ndërtimit të tij. Dje pavarësisht motit me rreshje të dëndura, 10 fermer të fshatrave të Roskovecit e Dimalit u ngritën në një protest për t'i thënë stop ndërtimit të termocentralit në Suknjë. Një zëri me pankarta në duar, banorët e kanë quajtur vdekjeprurës ndërtimin e termocentralit në zonën e tyre, duke theksuar se prania e tij do të shkatërrojë një sipërfaqe bujësore prej 700 hektar me sera, pasi sipas tyre jo vetëm toka, uji, por edhe ajri do të ndoten. Fermerët kanë pohuar gjithashtu se tentativa e bashkisë Roskovecit për t'i hapur rrugën ndërtimit të këtij termocentrali në zonën bujësore të Suknjë është kriminale, pasi kanë vuajtur mjaftueshëm nga ndotja dramatike e puseve të naftës. Ky termocentral dëmton të gjithë zonën tonë. Edhe si do mundet njeriu të jetojë në qoftë se ne helmohemi çdo ditë. Dhe do të thotë jemi drejt vdekjes. Jemi të detyruar të bëjmë greva deri në një, qoftë edhe në greva urie, po që e mundësia. Por derisa të gjitha të tjera ti kanë refuzuar këto lloj termocentralesh, atëherë ne çfarë jemi që duhet i pranojmë? Edhe ne duhet i refuzojmë, sepse kemi të bëjmë me jetën tonë. Do bëhet nami, sinqerisht e them. Do ngrihen të gjithë fermerët me zetora e me gjithçka, edhe do dalin do ta ndalojnë këtë makabër që mund të ndodhi në zonën tonë. Sepse ky është një realitet i hillur. Si do ecim ne? Fëmijët po na ikin, po ne ku do vemi? Si do vejë kjo puna jonë? Prandaj ky është një gabim shumë i madh që bëhet domethënë nga bashkia, edhe duhet ta refuzojmë me të gjithë forcën tonë dhe duhet të ngrihen të gjithë fermerët kudo që janë. Në zonën tonë janë rreth 70 hektar sera që dëmtohen nga ky lloj projekti, duke ditur që se sa janë dëmtuar në Zharresh, në Patos Marinzën që janë të dëmtuara. Njëkohësisht kërkojnë të na dëmtojnë edhe ne tani që jemi të vetë punësuar, jemi vetëm në zonë të papreku. I lutemi kryetarës bashkisë, me që e kemi edhe nga zona, të heqin dorë nga ky lloj projekti. Ndërtimi i këtij termocentrali ka ngjallur debate të ashpra edhe në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, ku është rrëzuar me shumicë votash dhe dje këshilltarët kanë protestuar së bashku me fermerët. Këshilltarët e djathtë, Dhurata Malka e Freti Feleqi, në prononcimin për mediat u kanë bërë thirrje edhe këshilltarëve që votuan pro, ta kundërshtojnë këtë investim vdekjeprurës. Falenderoj të gjithë qytetarët ata të majtët që mbajnë qendrim kryesisht të zonës Suk Strum, mbajnë qendrim kundër. Pavarësisht presioneve të kryetarës bashkisë, i mori thirrje 2-3 herë në zyrë, por përfundimisht ta nuk dua t'i përmes me emra, sepse ashtu, por i falenderoj jashtëzakonisht. Protesta kundër ndërtimit të këtij termocentrali të refuzuar në bashki të tjera të vendit do të vijojnë. Bashkia Fier në kuadër të ditës botërore të tokës, në bashkëpunim me policinë bashkiake, ndaloi qarkullimin për automjetet nga ora 8 deri 12. Me qëllim reduktimin e qarkullimit për të dhënë përparësi mjeteve alternative dhe lëvizjes së lirë të kalimtarve në bulevardin kryesor të qytetit. Në kuadër të ditës botërore të tokës, edhe Bashkia Fier në bashkëpunim me policinë bashkiake kanë organizuar ndalimin e qarkullimit për automjetet nga ora 8 deri në 12, me qëllim reduktimin e qarkullimit për t'i dhënë përparësi mjeteve alternative dhe lëvizjes së lirë të kalimtarve në bulevardin kryesor të qytetit. Sipas shefit të sektorit të qarkullimit në qarkun Fier Altin Dervishi, mesazhi i kësaj dite shërben si ndërgjegjësim për të gjithë ne në reduktimin sadopak të nivelit të ndotjes i shtuar edhe nga numri i lartë i automjeteve në qarkullim. Për një qytet sa më të pastër, teksa u ka bërë thirrje veçanërisht këmbësorve të jenë të kujdesshëm në respektimin e sinjalistikës rrugore, kryesisht mbi kalimet dhe vijat e bardha. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të tokës, në bashkëpunim me policinë bashkiake të Fierit, është bllokuar në shenjë sensibilizimi për një qytet më të pastër dhe më pak ndotje, një aks kryesor në qendër të qytetit. Janë marrë gjithë masat që kjo pjesë të shërbejë dhe tip sensibilizimi për gjithë përdorusit e tjerë të rrugës për përdorim sa më të pakët kur është e mundur të mjeteve. Të ulim sa më shumë kemi mundësi ndotjen,
kjo është shtuar çdo ditë më shumë. Për shkak dhe të numrit të shtuar vit pas viti të mjeteve që çarkullojnë ose janë në përdorim në qarkun me fjerë. Gjej rastin që bëhet një thirrje gjithë përdoruesve të rrugës, kryesisht këmbësorëve të bëjnë shumë kujdes me çarkullimin dhe me respektimin e sinjalistikës rrugore, kryesisht mbi kalimeve vizave të bardha. E festuar çdo vit në datën 22 prill, dita e tokës synon të ndërgjegjësoj njerëzit në mbarbotën të jenë miqësor me mjedisin. Kosova i kërkon Brukselit të heqë masat ndëshkuese ndaj saj pas referendumit në veri, pasi Republika e Kosovës ka përmbushur obligimin ndaj qytetarëve të saj dhe ndaj Bashkimit Evropian. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tha të dielën se nisma për largimin e kryetarëve të komunave në veri të Kosovës dështoi me që nuk pati vota të mjaftueshme në referendumin e bojkotuar nga pjesëtarët e komunitetit serb, pasi u bojkotuan nga lista serbe. Prishtina zyrtare deklaroi se me përfundimin e këtij procesi, pa marr parasysh rezultatin, Republika e Kosovës ka përmbushur obligimin e saj ndaj qytetarëve të saj dhe përgjegjësinë e marr nga dakordimi me Bashkimin Evropian për deskalimin e situatës në veri të vendit. Prandaj pas votimit të dieshëm, është koha që masat e drejta ndaj Kosovës përfundimisht të largohen. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani shkroi në rrjetet sociale se kjo kryesisht ndodhi për shkak të presionit të Beogradit të ekzekutuar nga lista serbe dhe strukturat ilegale kriminale. Edhe njëherë Serbia kreu ndërhyrje të paligjshme në një proces zgjedhor të një shteti tjetër. Edhe njëherë Vučići shkeli fjalën që ua kishte dhënë partnerëve ndërkombëtar. Kryeministri Albin Kurti tha se rezultatet e votimit tregojnë që nuk ka vullnet për të shkarkuar kryetarët aktual, ndërsa akuzoi Beogradin për trysni ndaj qytetarëve serb në veri të Kosovës. Ai bëri thirrje ndërkaq për largimin e masave nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë lista serbe falenderon qytetarët që bojkotuan, duke akuzuar Kurtin se po frikson serbët në veri. Ambasada amerikane në Prishtinë tha se Shtetet e Bashkuara shprehin keqardhje që nuk u shfrytëzuan mjetet demokratike në votimin e së dielës për të çuar përpara demokracinë përfaqësuese. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet tona i gjeni gjithashtu edhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Bashk miropafshim.